Megjithëse Italia është shpallur zonën kuqe për koronavirusin, kjo mas e kryeministrit Conte nuk i ka ndaluar tragjedet e linjës Bari-Durrës të udhtojnë drejt vendit tonë. Rreth 380 udhëtar kanë mbërritur në portin e Durrësit këtë mëngjes. Kjo është situata mëngjesin e sotëm në portin e Durrësit. Numri i udhëtarve është i pakën, ndërkohë që kanë mbërritur dy tragjeta. Për mikrofonin e Adrianet, ata tregojnë se janë ushtruar kontrolleve mjekësore në të dyja portet. Në Itali. Ju kontrolluan? Po. Si duket situata atje? Shumë mirë. Kontrolle këtu dhe atje? Po, në rregull. Në Itali dhe këtu, Bari dhe Durrës. Çfarë panike bëjnë? Ju nga cili vend vinin Itali? Ne na Pisa. Edhe shumë qet ishte. Asnjë gjë, shumë më shumë e bën panike stres se sa njerëzit të thumur. Për Zotin, shumë panik. E sik, po për panik nuk duhet të bëj kaq. I smurën njerëzit me pajir. Nga Bergamo. Si duket situata? Shumë me frikshme, shumë me tensionume. Morën vendimin që din Shqipëri dhe më vonë. Pse e ngjykuat kështu? Po, sepse gjithçka u mbyll. Nuk funksionon më as i gjatë. A ki kontrole? Po, shumë kontrole, si në Itali si këtu, domethënë. Një pjesë e konsiderueshme e udhëtarëve që zbërkuan në port nga dy tragjete të Barit, pranojnë se vinë nga veriu i Italisë. Shtetasit që kanë udhëtuar drejt shtetit fqinj një mbrëmje më parë, por që nuk kanë një leje qëndrimi, nuk janë lejuar të hynë në Itali. Sa po vinë nga Bari? Si duket situata? Situata ishte normale, por si turisti ishim neve na kthyen mbrapsht, nuk lejohet. Nuk arritët të zbritin? Jo, nuk arritëm, zbritin dhe na kthyen drejt poshtë. Po kështu, autoritetet italiane kanë riadhësuar qindra shqiptar, pasi nuk kishin dokumentet e qëndrimit ose kishin shkelur afatin 3 mujor të qëndrimit në vendim fqinj, duke mbritur mëngjesin e sotëm në atë dhe. Ndërkohë, në një njoftim të drejtorisë së përgjithshme detare bëhet e ditur se pas ndryshimit të situatës dhe shpalljes zone kuqe e gjithë territorit në Itali për shkak të përhapjes së COVID-19, në zbatim të urdhrit të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, ju njoftojmë se nga data 11/3/2020 do të ndalohen të gjitha lëvizjet e pasagjerëve nga të gjitha portet italiane në drejtim të Shqipërisë. Të gjitha linjat e tragjeteve mes Italisë dhe Shqipërisë mund të marrin pasagjerë nga Shqipëria në drejtim të Italisë, ndërsa nga Italia nuk do të lejohet asnjë pasagjer të udhëtojë në drejtim të Shqipërisë. Të gjitha linjat e transportit të pasagjerëve do lejohen të marrin pa kufizim kamiona dhe mallra nga Italia me destinacion portet e hapura të Republikës së Shqipërisë. Gjithashtu, do të lejohen të gjitha anijet e mallrave nga Italia me destinacion portet e hapura të Republikës së Shqipërisë dhe anasjelltas. Ekuipazhi dhe shoferët do t'i nështrohen kontrolleve të rrepta në portet shqiptare.